Bora prishi shumë pun për shkak të motit. Në Super League të weekend u zhvilluan dy ndeshje, ajo mes Malisheves dhe Ballkanit, që nuk e zuri Bora, dhe tjetra mes Gjilanit dhe Llapit. Tri të tjera u shtyen. Veçtemës për Super League do të flasim në studio edhe për futbollistin Përparim Livoreka, i cili i ka dhënë fund karrierës si futbollist aktiv. Gjithsesi do të diskutojmë edhe për gjendjen në stadiumet e Kosovës, si dhe në fund për përfundimin e kampionatit në Formula 1. Të ftuar në studio janë këta mysafir. Sonde me neve është Ardian Lumnic, analist futbolit. Ardian, mirësejrda. Orben Zëqiri, analist futbolit. Ben, mirësejrda. Me neve sonde është për Parim Livoreka. Ishtë futbolist, po të shkojmë sonde, sepse gëllën fond karierës. Mirësejrda, Livoreka. Mirësejrda, fëmdi. Me neve sonde është Kron Sadigo, ku kolegu i mbezetar. Kron, mirësejrda. Mirësejrda. Petrit Hadri, ekspert referimit. Petrit, mirësejrda. Mirësejrda. Naim Selmani, gazetar dhe komentator, vetë Superligës, flasim edhe për Formula 1, në edicion më muajt në ben. Mirë se këtë, Naim. Faleminderit, Kostesën. Livoreka, fillimisht, të falenderojmë për gjitha emocionet edhe gullat që i ke dhonë më shumë se dy dekada, saksisht. Afër dy dekada. Afër dy dekada në futbolin kosovar. Urojmë të vazhdosh me futbol, po ashtu në të ardhmen, qofë si trajner, apo si diçka tjetër në fusha tjera, por gjithmonë në kuadër të këtij sporti. Pse vendose të pensionohesh? Emanuel, faleminderit për ftesën së pari. Mendoj që fillimet e karrierës time kanë qenë qysh në moshën 16 vjeçare dhe tani jam si 36 vjeçar, kështu që mendoj ka ardhur koha që t'ia liroj vendin futbollistëve të ri, sepse e kam pa që në futboll nga kjo moshë tani më nuk kam shaja, kështu që besoj që deri këtu i kam marrë shumë futbollit dhe mendoj që ta kemë ndërmendin tash futbollistët e ri. Thatë se i keni dhënë shumë futbollit, po futbollit, çka ju dha juve? Ndoshta më me theksu që vetëm emocione. Mirësi, kështu që kjo ka qenë ajo që më ka marrë më shumë futbollit, shoqëri. Edhe mbi të gjitha këto dy dekada kam pasur sukses mjaftueshëm dhe ka qenë momenti që unë të largohem nga futbolli si futbollist, kurse mendoj që ndoshta pozita tjera ende do të vazhdoj sepse nga një diçka që e do e ndjen edhe emocionohesh, nuk besoj që mund të shkëputesh, po besoj që në forma tjera do të mundohem që të jap gjithmonë futbollit. Mirë, për ndryshe, për momentin je super fit, a ko të bëjmë me një ndëllëndim, apo çka, cila është arsye kryesore? Jo, nuk ka, po kam vendosur, thash erë momenti, okay. Dhe moshë e band vetën, kështu që vendosat që të largohëm, edhe kjo ka qenë vendimi imi personal. Mirë, ndeshën e fundit zhvilluar këtë vikend, premte nësë nuk a bëjshë të ndeshja, u pensionuat me fanelën e Vjosës, po i shojmë pamjet vazhdimisht, 2001 në poshtët Kikën, një organizim që ju bëri klubi Vjosës, qka mund në thuash edhe pse po atë asë shumë emocione? Është, jam befasuar me këtë organizim, sepse nuk e kam ditu që më kanë bërë këtë befasi, si do mos tifozët dhe qytetarë të Shtimjes që më kanë përkrahë gjatë gjithë këtyre 3 viteve se kam qenë aty, sepse ditë, unë kam shku të Vjosa në kur ka qenë Vjosa në Ligën e 2 dhe kemi arritur që bashkarisht të inkuadrojmë Vjosën në Ligën e parë dhe të vazhdojmë me gjithë këtë suksese dhe tani Peshini dhe Vjosa është në vendin e dytë ku pretendon me atë organizim që ka dhe atë kryesit të mrekullueshme dhe pretendon që tjetë në vitin tjetër në elitën e futbolit Kosovës. Cili është kujtimi mëj mirë që t'ka dhenë karjera? Tham të drejten, kam shumë kujtime mirë, po... Atë që se harron kur? Muj me thonë, ndështa me dritën, kur kemi qenë në Champions League, atë janë momente që s'harron kur, kështu që besoj ata janë momente që çdo futbollist do ta kërkonte një sukses të tillë dhe të luajë në UEFA ose Champions League. Unë mendoj që ajo ka qenë ndoshta e gjithë ajo. Keni shënuar gjatë asaj kohë sepse nuk e mbaj mend? Jo, nuk kam shënuar, por jam munduar me maksimumin atë që sa kam luajtur dhe besoj që kam jep atë që kam dashur. Pyta sepse më intereson të di për ju cili ka qenë goli më i rëndësishëm, më i bukur gjatë karrierës tënde. Ku do të ke luajtur, jo vetëm te drita? Unë mendoj ndoshta goli më i mirë i karrierës time ka qenë kur me Feronikën kemi luajtur në
finalit kupës dhe me golin tim, Veronikli, qysh në ndeshje është bërë për herë të parë kampion dhe ka fituar kupën e Kosovës. Ka qenë kundër Ajvalis në minutën e 93. Po, bashkëlojtari më i mirë me cilin keni luajtur, kush është, a mund ta veçosh? Edhe pse është e vështirë, sepse të luash në kaq shumë klube me aq shumë bashkëlojtarë, të zgjedhësh një, ndoshta nuk është e lehtë, por shumë e vështirë, por seriozisht kam pas shumë futbollistë mirë në për gjitha klubet që kam luajtur, por unë muj me ndalu dhe më ka rrasë shumë të luaj me ta është Gjergjë Shabani që jam rritë duke luajtur futboll me ta bashkë dhe unë mendoj se Gjergjë është po mbrojtësi më i fortë që ka shkaktuar më shumë probleme edhe e keni pas problem me shënu, me driblu, kur keni luajtur kundër ti? Në ashtë ta, në atë ku kalu, kur që kom pas shumë problem ka qenë Erdin Ashani. Kush? Erdini, Erdin Ashani. Erdin Ashani, okej, okej. Ke luajtur në disa klube, si Hës, Veronikël, Dritë, Ferizaj, Viti, Vjos. Cilin klube ke më shumë për zemër dhe pse arsye? Dhe të gjitha kam kaluar mirë dhe kështu që është vështirë me thonë këta, po besoj aty ku kam filluar karrierën time, unë besoj që është Lepeci, sepse kam filluar hapat e parë, ti marr aty dhe nga i klub unë kam fituar shumë dhe prandaj jam edhe aty ku jam sot këtu. Ke fituar edhe disa tituj, si me Dritën, po ashtu edhe me Veronikën, cili është më i veçantë? Me Veronikën kam fituar dy herë jam bërë kampion. Dy herë kam fituar Kupën e Kosovës dhe një herë Superkupën. Se cili titull që fiton është i rëndësishëm, po mendoj që Te Drita sepse pas 15 viteve nëse nuk gaboj. 15 viteve nuk gaboj kemi fituar dhe ka qenë diçka e jashtëzakonshme, kështu që vjen e din është hase, është edhe vetja e qytetit kur e kemi fituar titullin dhe kur kemi shkuar në qytet, se kemi zhvilluar ndeshjen në Pej, kur kemi shkuar në qytet, me të vërtetë ka qenë një atmosferë e jashtëzakonshme që... Po, shë e jashtëzakonshme ka qenë. Është nuk harrojë. Fantastike ka qenë. Po, me cilat shumë rollë... Unë po, kur i shqeqon ato po, me mendoj që sikur po tjetë në i klub evropian, edhe pse Drita është klub i malë, normalisht që edhe tifos një kotë flakët, intelektualet janë një ndër tifos të më të flakë në Kosovë dhe më të miret, kështë që ata veshë, vetëm ata dinë se si bëhet aja atmosferë dhe kanë dinë se qësh me organizu dhe qësh me napritë, unë mendoj që e kam një vetën të aman ashtu si që e ndjenë vetën një futbolisht në Evropë. Përparim para se të dalë aty ku do të dalë pas pak, të regom nëse përfundimisht e ke nda me endjen me unda me futbolin. Nuk ka këthim brapa? Ja. Smon? Nuk ka, për unë po thamë, realisht, fizikisht kam qenë shumë mirë dhe kam mujtë me vazhdu ende, mirë po, thash erë momenti i duhur edhe momenti maj mirë të përfundoj karjerën të një klub shumë i organizum që unë mendoj që është Vjosa është në klub në rritje dhe shumë shpejt dhe të ashini në elitën e futbolit Kosovës, që jashtë zakonishtu në i përshëndes edhe kryesin e klubit, tifozët titanët të cilët kanë bo një pun të mrekullushme dhe nuk mendoj të kthehem prapë, ndoshta në një pozit tjetër po, por si futbolist, profesionist, unë mendoj që i ka orë funi. Kështë që kjo është aja që unë mund. E përmendit ma herët Gjevde Shabani. A të kujtohet kur është pensionu Gjevdeti? Po, kujtohet. Ka qenë në studio? Po, në studio ka qenë. Na ka emocionu Gjevde? Gjevda, por Gjevde në gjdo fjallë që e fletë është e tepër, sepse ka dhonë e laj shumë për futbolin, por është janë vitet ata cilët... A ju rikëthy, po luna pe? Po pikresht këtu po du me dalë. Po, i rafishman, këtë në ashti i burë me kajtë këtu, u këthy. Liga, cilën Gjevda ta një të lu, Liga 3 nuk e di a quët profesionale, apo është amatore, Gjevda ka shute klubi i ti zemrës që vetëm për me ndimu, për arsye se ka nevoj për ta edhe nuk mendoj që aty Gjevda... A ishe këthyr dhe ti me ndimu dikujt nëse kish pas nevoj për ti? E kishe sakrifiku pensionimin? Nëse në momentin që ishe akon e rëndësishëm është për me hi Lepensin ligë, beshej që kisha sakrifiku, sepse jam rritë në atë klubë dhe... A fështirë me refuzu, a? Fështirë është me refuzu, mirë po... Unë thamë, nuk beshej që dhe të rikëthejem si futbolist, do të filloj punën time kurset të mija për licencim që t'jem ndoshta në tarmën një trener.
Ke përgatit diçka për këtë mosh, duke pas parasysh se keni, jeni pensionu tashmë. Ndoshta është një kohë që e keni mendu, nuk ka ardhë si ideja aty për aty. Sot po zgjohem një mëngjes edhe po vendosim e lëm futbollin. Me çka do të merreni përveç kurseve, se sigurisht kurset janë shpenzim, nuk janë përfitim. Po, normal, unë pun tjetër në zbesej që dhe të baj, sepse pun tjera nuk di, mirë, po unë do të mundohë maksimum, të ajatë maksimumin tim që thash t'i kry kurset dhe të filloj me futbol. Ndoshta këta 20 vite që kam punuar me shumë klube dhe shumë trenerë, ndoshta me trenerat më të mirë në Kosovë, kam suar për tynëve shumë dhe atë që kam kërkuar nga ta, mendoj që ta realizoj tani si trener ose se jo t'jem një ditë trenerin ndër një klubi të Superligës Kosovës. Mirë, përparem zakonisht kur kanë orë futbolist që e kanë përfundu karrierën si futbolist aktiv, i kemi kërku me bonim dhe jetë shën më të mirë me cilët ka luajtur, tabelin e kemi atje, po shkoj me marë, edhe po besoj ki emrat cilët do t'i vendosë së shtek tabela. Stilnohet asë një, mës tani. A? Dikush ka mundësi dhe i dhruhet, po pajtot, si amonim për të madhe. I thu që prej emocioneve të kom harru. Po, unë ju kërkoj falje për ata që prejkën ose jëndohen, mirë, po këto është një mëjtë që... Ashtë mirë për kamerë, po? Këto. Jorik, përbo informacionin 4-3-3, se që jetë të përshtatë edhe ty ma shumë, edhe... Jo, po e bojmë, jo, po e bojë, thuj se... Na trego... Emrat. I veqe bone. Kush në port? Granit Kolshi. Granit Kolshi. Kolshi. Manuel, në korrigjim, skuadra në Kosirë gjithmonë niset prej tabelës poshtë atje. Po, do më zon. Jo, për shkak kamerës, se këtu e merr kamera më mirë e. Vërtet, prandaj. Për shkak të televizionit do të kështu. Jo, mirë se kisha njëri mëson, unë s'e kam ditë, kështu që. Ok, në kron e djathë, më i bje, në këtë rast. Në kron e djathë është... E majta jo në djathë e ekipit. Ardian Limoni, edhe pse Ardi lunë dy pozicione, mirë po edhe aty lunë një atë njërë me së që Ardi. A donë me bo kapitena ju? A? Donë me bo kapitena, e ke menu për tjetër në kapit. Fund, ka të dhejë. Fidan Gërbeshi. Pritë se ka fundit, vjena i mesaj, ma ndi e din ku me... Ja, telefonin e vendos kapitenin. Dhe më thore shkrimi të merë. Jo, është informacionin e jetës. Mendoj që aty pështi Liridon Lejcen, edhe pse Liridon i lunë nonën e majtë, po aty lunë, unë mendoj që i kështë lumir edhe kalu aty. E përshëndesin Lejcen. Ti vendosë. Të kompromis paske. Jo, une... Vetëm në asharo, po i vendos emrat në bas të dos një lëkut? Ja, ashtë. Apo i vendos në pas të meritave? Në që informacion që përbaj tani, në fund... Na e bujmë një dhe lujmë të në lujmë. Këto pështi kapitenin, ish kapitenin e Vjosës, që rem të shona, që tri vite e ravazi, është një ndërritarët matë mjën Vjosë, dhe pëllheq Vjosën aqë mirë, së që... Qërim Tërshona. Tërshonaj? A Tërshoni? Tërshona. Tërshona. Pëllheq Vjosën qysh në ligën e tret, në ligën e dytë, porën dhe tani pëllheq mjaf mirë si kapitan, sepse ja kam dërzuar tash kapitenin dhe për dëshmon vetët që ka kualitetet mira, është një djallosh shumë i mirë që besoj shumë shumë dhe të asheni Vjosën në Superligë. Sa vjeqë është? 29-30, nëse. Mirë, e kemi me sfushën. Në sfush, Bëhar Maliqi, në është aty. Këto apo qëndër? Qëndër. Pa diskutu shumë, unë mendoj që i ka unë në laj shumë futbolit, është 4 realitari maj mirë në Kosovë. Zrela? Zrela. Maj të djatë? Të Hysi dhe të Feroniki, kam një me thonë. Po... Endrit Krasniqi, Endriti. Endrit Krasniqi. Para. Qëko e di, shkruj. Qëto? E pa.
Edhe për sëllë për ndokët për ditë që andër sëllë musën. Ali Vërigo në nënën tjetër. Hajde pelojmë, se s'ko liti. Oke, pelojmë. Po, më stakë shashti vetën tim aty nuk është... Po, jo, që se. Sepse jak shaliru, lirësht një futbolisti, po së është problem. Cëllit? Shtalonë mui me... Se, mui me shru dhe tjetërin. Së është problem. Në qendër jam dyshëm Kastriot Regja dhe Gjenë Qyseni, kam lu të renovë me ta që... Një bomber sulmus, mirë po, po të kësha pas mundësi dhe dhështia dy atë, sepse për e me kam lirë me to dhe diqë farë sulmus jo. Po këtë rast pështi Kastriot Regja. Regja? Tash të besoj që i gjenë se të me lënohet, por... E këto? Gjevda. Gjevda. Që aty në vend tonë përshke, edhe një? Kësha mujtë e Astritit, nësë Fazli më shtë. Fazli, oke. Me këtë formacion për parim, cilin ekip të Superligës kishe mujtë me në poshtë? Këto... O, më se fokuso kamirë, së shkëtë. Të eshen në moshën e 20, 22 vjetë, 23 vjetë, unë mendoj që me qëtë formacion, sot balkonet lirisht do t'i dashëm për para, pa pi problemi. Kush është trajnere? Kush është trajnere maj mirë? Kjo pytja ma është. Dhe pse bashkë qaj? Më rejtë i dojë. Më sëtuja ato që i ke pas të Lepen, si kërë i ka një vogël se së në gjithë. Ekipë të parë. Ja, po vjasën bja. Qaj është majmire. Po bravo. Qaj është majmire i parë. Më kalonë në hapat e parë, është Rakip Dema, është edhe përndush është doja i Enes Bardhit, që Enisi është në hapat ti në Rakip Dema ka qenë është një ndër legendat në Kaçanik edhe ka qenë muj me thonë lirisht futbolisti ma i mirë ndështë ta i gjitha kona në Kaçanik. Je ka do mikë trajnerët për së qoj? Këmë i përshëndet gjithë trajnerët që kam punuar me ta, duke filluar... I bashkan gjithëm i përshëndetjës. Rakip Demës... Nga përshëndetja kalojmë të trajneri më i mirë. Ramiz Krasniqi. Ramiz Krasniqi, pse? Periudat e Ferenkelia, po? Periudat e Ferenkelia dhe unë mendoj që trenera mes ka bërë shumë edhe të Prishtina dhe ku ka qenë ka pasë sukses, kështu që e vlerësoj shumë... Edhe Prishtinën besa një periud e ka marrë një periud shumë të fështirë. E vlerësoj shumë edhe të Ferenikeli, Ramiz Krasniqi e ka fitu kupën e parë në historie dhe përshmi të Ferenikeli tani vazhdoj sukseset rrallës. Perfekt, Livorika, mirë. Kjo është një mlejtë që a ma mirë e... Cilë të kalutë. Përbarim Livorikës... Për ndryshe, formacioni 4-3, Kolqin, Port, Limani, Gërbishi, Leci, Tërshana, Zhdrilla, Maliqi, Ndrit Krasniqi, Fazliu Livoreka, sakrifikoj vetën, Regja dhe Gjevdet Shabani, trajner i kësoj skuadre, me cilin, më i mirë, me ndonë që ka punuar është Ramiz Krasniqi. Ndaj që meritojnë edhe shumë lejtarë që kam njësë. E, po, e meritojnë, po, ta është një mdhejt i zesë, zë ma shumë. Mirë. Lumnica, një koment për parimin, një opinion. Përparimi ka pas një karierë të ndreqme në futbolin e Kosovës. Dikur para shumë vitesh, kë ka qenë në hësën e në Besjani, jemi përbalë si kundërshtarë dhe ka qenë një papërmbajtë shumë. Është problem kër trenerin të obligon me detyra me një profil si Livorejke, sepse ka pas shpejtësit jashtë zakonshme, i papërmbajtë shumë në duele një kundër një, tjere tjere. Dhe kësësojë në pozicionin ku ka lu, ka qenë një nga futbolistët më cpikatur të ligjes. Përveç kësaj, ka lu edhe në klube ku ka pas trofej, me trajnerë shumë të respektumë të futbolit Kosovës, dhe në klube ku ka pas konkurencë që është shumë e rëndësishme. Karriera futbolit veçohet edhe për këtë aspekt, dhe Livorejka ka qenë aty ku është konkurencë, dhe aty ku është fështirë me lu dhe ku është fështirë me qenë në 11-ën e parë. Uroj që tani vetëm nga futboli aktiv, si futbolist të shkputet, sepse ka që ajep futbolit në shumë segmente tjera, qofë si trener, qofë me grupë mosha të reja, qofë si asistente tjere tjere, dhe kësoj t'i përvjel mongët, sepse hynë një botë krej tjetër, e botë e tjetër është zeje e trajnerit, zeja trajnerit dënë shumë përgaditje, shumë specifika, dënë me dalë nga njerë pej vetit, dënë shumë për kushtim, edhe nëse këto i lidh me përvojen që e ka në futbolin Kosovaru, nuk dyshej që ka me ka në i sukses shumë edhe në këtë pjesën tjetër në futbol. Mirë, për japëm fjarën edhe Benit për këtë pjesë. Une pashtu skena dhe vërtetu emocionova se është e dhimshme kërë ndërpresh, është pjesë e jetës, futboli është dashni që s'komet për cilë deri në vdekje, për mu, për mendimin të. Duke e njofë si një ishë futbolist, i spikatur, si shta Lumnica, veç që a i kisha ashtu atribute, ka qeni pa përmbajqëm nga krahët dhe ka pas një specifika qeni fort në duelje.
se futbolistët anësor zakonisht në duele nuk janë shumë të fortë. Kë ka qenë i fortë, top fizikisht i përgatitur, i shpejt, jashtëzakonisht, gjithmonë dorësh me dy fishu. Edhe në 2-3 raste i ka shënuar Gjilanit gole, ashtu kështu? Po. Kemi pas një farë rivaliteti gjatë ndeshjeve, po pas ndeshjeve gjithmonë me shok. Dhe e di që ka shumë dashni prej intelektualëve të Gjilanit, skifterave, po mënaj tifozëve Dritës. Pikrisht Livorega, kur ka shënuar një gol në minutat e fundit, ashtu kështu? Edhe nga ai moment është një hero për ta, edhe e ka respektin e tyre tani jetën. Kështu që unë i uroj më të mirat, edhe pse mos të punoj në futboll me fëmijët, edhe krejt potencialin e dijes të tij, përvojën që ka me këtë ajë të futbollit të Kosovës, me bartë të tri të gjeneratat e reja dhe të futbollistët aktual. Kështu që i uroj më të mirat, po mbi të gjitha mbetet një njerëz i mirë, ashtu siç ka qenë në fushën e lojës. Kushdo që të jetë darman, edhe si trajner, le të mbetet një shembull i mirë, ashtu siç ka qenë përpara. Mirë. Për te i studios është një tifoz i Dritës, i cili ka për të thënë disa fjalë për Livorekën. E shohim bashkë se cili është mesazhi i Arbi Ramës, tifozit nga Drita. Me mbrëma Sport Show, me mbrëma super paneli profesionist i emisionit juaj, përshëndetje shumë të mëdha për tani më futbolistin e pensionuar për parim Livoreka. Unë jam Arbi Rama, tifoz i Dritës, edhe tifoz i madh i lojës së përparim Livorekës për deri sa ka qenë pjesë e klubit Drita. Livoreka ka qenë pjesë e jonja edhe në periudat të vështira të klubit, por mandej ka qenë edhe pjesë kruciale dhe shumë e rëndësishme për fitimin e titullit kampion në vitin 2018. Ku Drita kurorzoi për herë të dytë në histori të saj dhe pas 15 vitesh pritje. Mandej Livoreka ka qenë një lojtar shumë i rëndësishëm edhe në paraqitje ndërkombëtare, ku Drita si fillim u paraqet në turnirin e famshëm në Gibraltar për me kalu fazën parakualifikuese. Mirë po, disa nga momentet më të paharrueshme me Livorekën si pjesë e Dritës janë dy derbit kundër rivalit të qytetit. Fillimisht pat shënuar 2 minuta para fundit për ta mposhtur 0-1 me një gol të pazakont për të, pasi që Livorekën e njohëm si lojtar me teknikë të hatashme, kurse në këtë rast pat shënuar me kokë. Kurse një gol tjetër, mjaft i çmendur dhe që i pat qunë deler intelektualet, ka qenë në minutën e 97 pikresh kundër kundërshtarit të njëjtë. Kështu që na Livorekën nuk do të harrojmë kur, do të jetë pjesë e përhershme e çdo intelektuali dhe çdo momentit ton të bukur që kemi pas për gjatë atyre viteve. I urojmë shumë shëndet, i urojmë fat dhe suksese në pjesën që ka zgjedhur ta bëj për gjatë viteve tjera të jetës. Mirë po, një sugjerim e kam që me vazhdu me umor me futbolin kosovar, me vazhdu ndoshta umor edhe me gjeneratet e reja, pasi që Livoreka ka qenë i lojtar që nuk ka pas nevoj me pas presion prej tifozve për me ndje fanilën edhe për me dasht fanilën për të cilën lunë, pasi që ka pas një angazhim të jashtë zakonshëm pavarësisht kushteve dhe pavarësisht synimeve të klubit për të cilin ai ka djersitur fanelen. Kështu që Livorek, gjithat mirat, inshallah ki shëndet, edhe mos harro, Livoreka, Livoreka, Livo, Livoreka, e din edhe te, e din edhe ata, që kanë vujtë të e. Natën e mirë. Livorek? Normalisht janë emocionet pa përshkrume, sepse me të vërtet kam kaluar në 7 vitet më të mira të karrierës time të Drita dhe kur je futbollist i Dritës është privilegj edhe mbi të gjitha kur ke kësi tifoz të flakët dhe të përkrojnë jashtëzakonisht mirë dhe është diçka që nuk harrohet bile nga këtë ku po fol Arbi po më kujtohen ata momente ka qenë ndoshta loja me Gjilanin në minuta 97 e ndeshjes edhe ishme duke humbur 1-0 dhe një top i një futbolisti tonë erë të onë dhe unë shënova 97-ën në të vërtet që shdin këta me kryu atmosferën edhe përsiti stadionit. Arbi e dha një mesazh për juve që të vazhdoni të merreni me futboll, po Arbi nuk e di nëse mendoj që ju
do të vazhdoni të merrni me futboll, bëheni trajner dhe ta sfidoni skuadrën e tij të zemrës një ditë. Po, kështu e ka futbolli, normalisht, ndoshta do sfidom. Nuk e besoj që do të brohoras ashtu siç brohoreste. Ase janë tifoz, janë tifoz disiplinum, vërtet janë tifoz të flak, mirë po e dojnë skuadrën e tyre të zemrës as shumë sa që unë mendoj që tash edhe më herët që janë tifozëria më e flak. Okay. Mirë, ndeshja që zhvillua sot ishte ajo mes Gjilanit dhe Llopit. Llopi fitoi ndeshjen 0-2. Dy asistime i bëri Ahmed Jonuzi, ndërsa shënues ishin Valmir Veliu dhe Muhamed Hyseni. Të shohim golin e parë atë të Veliut edhe analizojmë me Benën dhe Dhumnicën. Po Llumnica se kon mysafir. Okej, okay, japim fjalën Kronit. Po pret, ne hajde. Po mysafir Gjilanit. I treti. Do më respektoj. Një fitore shumë, me një moment shumë të mirë të Llopit, po tash kjo fitore më mja pështjel pak pun të Ajrit, se dina me vazhdu Knena, a me vazhdu Anejka. Do me thonë, apo bo trajneri komtore sa i Llopit, a për ndryshe definitivisht Llopit. Cilën ja kështë së gjëru? Ka po ta mërmendja, Kroni. Po, kur të shkon një punë mirë, shkon më bëm një do, për shkon mirë në Llap, që atë letërë një herë për momentin, është definitivisht një prej njerëzve që ka kontribu shumë futbol, që kjo stadion edhe që kjo ekipi Llopit janë pjesë e punës kontinuere tina, për ndryshe, është prit Llopi me mujtë Gjilanin, nuk është prit Ballkani me pasë dhe të pikë ma shumë se i dyti, ka qërët, është prit Llopi me mujtë Gjilanin, edhe une apet, se apet nuk eki Llopin prej garës edhe për titull, edhe dritën gjithashtu, se me gjithatë është herët, edhe pse nuk besoj që këmë ndodhë diçka deri në fund sezonës, Llopi edhe drita mujnë me qenë dy prej ekipeve pretendente për me bo ligën interesant, se për me fitu ligën tash s'pe di sakt. Për ndryshe, nuk ka qenë risi kur gjënë që të ndeshe, bashkë këmë po kështë në sekuenca dhe përmendimin të emë dhe përmendimin e krejt atyne që e kam po Llopi në kohën e fundit të lujtë futbol, një fitore e pritën e Llopi dhe besoj që Gjilani kam e shku që tash dalë ka dalë Benet në ashtë ta si pëlqenë kjo, po onë e presë që Gjilani ka me pasë edhe një krizë së shpeti, do me thonë kështu se? Në kuptimin e rezultateve. Nuk e di, që ashtu e kam një farë përshtype për mënyrën së që shkani. Pak si astrolog jem të folë, është e vërtet, ama për një me mënyra se që është luin ekipet edhe që është i qasën lojës, folë shumë. Prej kanë përshtype. Pazosh vetëm në mendimit e tua, në analizat e tua, nuk është se kendo një informacion. Jo, unë asë njerë nuk mirëna me konkludimet të cilat nuk isha, do me thonë. Asë një lë informacionit të në nuk vjenë kështë, më tha një anjo se diqka. A thjesht prej qasës që e pash prej Gjilanit, a më la shumë për të dëshiruar. Sepse diqysh më dok pak e pa motivu me me lujtë këndër Llopit. Në ashtë është gabim, më me qenë shumë gabim në para gjykim të emin, po është ashtu më dok Gjilanit. Ma shumë më dok një Gjilani pa motivu më sësa një Llopi fuqeshëm për me mujtë Gjilanit. Mirë. Mrica, a është Llopi ajo skuadra që duhet jetë aty, që sulmon, a ishte kë rezultat dëshmi e forcës Llopit, apo që po dhëtë kroni jo motiv të futbolistët e Gjilan? Ato se a ka motiv apo jo të skuadra Gjilan, ne nuk i dim realet, për ndryshe dhe duhet kështë motiv, sepse ata nuk janë komod në tabel dhe rrëdhë mirë dhe duhet që gjithë pikë të tja jetë interesant për ta dhe të kënë interes. Saj për këtë Llopit, Llopi ka një skuadrë shumë mire, kemi cekë vazhdimisht, por që shquen disa individ më theksu shumë sa të tjeret. Hyseni, Ilir Krasniqi dhe Gashjani i komtarës U21, po shkelqenë të Llopit dhe formën që e kanë të skuadra për bartin edhe të komtarja, apo edhe anasjetas atë të komtarja për bartin edhe të skuadra, dhe kjo ka shumë rëndësi që bëhat fjallë për futbolist shumë me vlerë. Saj për këtë ndeshës, mendoj që me plot merit ka fituar Llopit, ndërkat saj për këtë golit të Valmir Veliut, nëse regjia në ebë, do të kishar filluar që nga aksioni kur pasimin e bën Ahmed Januzit, sepse më herët shkoj pamja dhe është pamja. E shojmë sa mjeshtrisht Ahmed Januzit e fiton duelin në mesfush, se si nuk është egoiz dhe nuk vazhdon me topin dhe shinja pasimin me astral mes dy futbolistëve. Këtë zakonisht e bëjnë futbolistet mbi 35 vjeç që janë në komoditet dhe nuk janë egoist dhe kanë... Ata mbi 35 vjeç po pensionohen,
pensionohen, po është veti, është, jo, në kuptimin që është veti e futbolistit të pjekur, sepse ka hapsin për me avancu me topin, ka hapsin për me hi më pas në duel, etjere, etjere, e zgjedh rrugën më mirë dhe i del më së miri. Valmir Veliu e shinon një gol që kë portierës do duhet të pranon. Kë gol është naiv me pranu për një portier. Dikush mund ta quan ndoshta edhe kënd i vdekur apo pa vdekur. Ky as nuk është kënd i vdekur as gabim i portierit. Është gabim kryek poti i portierit. Po vetë është një pozicion 3-4 metra larg. Ama nëse na po mjen regjia, e shef reagimin e portierit është tetë. E vërtet, po edhe diçka. Shumë ofër. Shoqoni po mjen nëse ja regjia. Ofër po dhe vendosja portierit kron në goditje nuk është. Tash tash për vendosje. Ska reagim fare. Për vendosje më me fol sakt kështu. Mra pa portes ish një veprim. Kjo ma shumë në zonë këndërha, për ndryshë ka qenë shumë mire vendosën për tjere. Po, problemi që për thuti, pak ofër edhe në këndërha pak. Sa mje shtresht, ja fiton një nuzi topin. Ama që kjo pasem, vjen një kohë, ta është Liverek, më bashkë kësha pyt. Liverek, prej cilës kohë e ke një vetën, kështë që më në shmi zgjidh, lojt, në ashta jo fizikisht, po me përvojë. Sepse që kjo rast është, kështë e potencaja dhe lumnica, një rast kër lojnë e zgjidh përvoja. Po, sa këtë thallë Miza, pasimi e apetit ka qenë mjeshtror, mirë po më starojmë edhe shpecinë edhe... Po për i cilës moshe një që ashtu me dhonë dhe pasime, se zakon njështë e ka një spilozim. Kur jenë formë optimale sportive, kive të besim, s'ka mosh aty? Unë mendoj, e unë mendoj ashtu, kur jenë formë... Edhe 8 vjeqare e bënë pasime. Ja, janë mirë po edhe kek. Po, ka është racional. Se ka po edhe momentin, që e momentin atje ku... E ka pasu topër në aqë me kohë që edhe sa për mësme qenë offside të Veliaj. Kështë që... Qasja e futbolistit... E, kjo është gabim amatoresk i portierit... Fiks, shqo. Amo edhe... Se ka ardhë kjo? Shkurt për e kapitulloj. Mësme i përsërit. Nuk e kam byllë shtyllën komplet. Po pra, shtyllër... Po menoj pik orientu së shtylla. Këndi i ti që aty të zgudzen me morë. Në ato thash nuk u vendos mirë në fillim. Por, Gabi, vendosja ti është e keqe. Si pasoj, më së të harrojmë. Së të dukon minus 4, minus 5. Për dyja futbolistët ka qenë shumë fështirë me lujtë. Mu ambientu. Pjesa parë është luftu, kanë lujtë dyja... E treta kishte fall nga, jo në muzi më herët? Se përshumë? Jo, së është fall? Jo, nuk është fall. Me qatë përvojën që e potencoj Lumnica, në dyja rastet Januzi e vendosë ndeshën. Veç të ambaraj të lutëm. Veç të ambaraj. Shtylle nuk pështetët ma në futbol. Me pështetë kone në vetë. Ka është më pështetë, kushta më pështetë. Pik orientuse. Pik orientuse është. Edhe, s'tash më ka. A më rëndë që s'është gabim e portierit kërën? Jo, portier ka qenë vendosën mirë, në hape kanë zonë, këndër hape. Pse më rëndë? Të rastë të ndodhin, për arsye së shumë ofër, edhe normalisht... O, kërën, kjo gabim e portierit. Pra, si më pite. Ti pengove mu në s'pët me nga, urna. Portieri, para se me bu një intervenim, e bën zakonisht një hap të vogël. Edhe në rastet, kër është shumë ofër, goditja, si në këtë rast nuk ka shku topi shumë shpet, po goditja ka qenë shumë ofër, shikoj e portieri nuk mund me arrit me bu atë hopin e fundit para se me bu intervenimin. Se zakonisht e ka një lëvizje, edhe e bën intervenimin. Edhe ka qenë ashtë ofër që portieri s'ka mujt me bu që atë farloj ekuilibrimin e ti për me shku në intervenem edhe si pasoj e shpejtësi se ka marrë gollë. Po që të merit atë mandoj për gollë një nuzi e normalisht edhe mbrojtja në vendosje te për të kjesë që e ka nënë gjitha të apsirë para gollës. Kroni, me këthy topin edhe njëherë në mes kështu. Amona, absolutisht nuk mojmë pajtu këtë që apë thotë Kroni që e kanë zonë hap të dosh me intervenu. Këj po intervenan? Këj po intervenan? Po, ja, olëshun kamën e majtë, urdzu me e para më kamën majtë. Bravo, po hezë këtë intervenim. Se kalqu kamën tokë, nëse shojmë video më brapa, duke që kalqu kamën e dyja rastet, Januzi e vendos ndeshën, si me të ti, nuk jenë të rastëshme. Përvoja e para, forma optimale, vetëbesimi dhe racionaliteti që është shumë e rëndësi. Ky nuk ka energji tash me kalu 14 metra me udhëheqme topin, me kalu 2-3 futbolist, sepse i ka vitet, po përvoja e ti e ka vendosë ndeshën. Dhe i ka dominu që të skuadrën e Gjilanit që është në rekonstruktim e sipër, në reformësim e sipër, me individ që po vinë, po ambientohen ekip dhe në kërkesa, dhe kretë që kjo e ka bu dalimin sëtë. Jo që ka lutë bëndë shumë lapi ma mirë, asë Gjilani ka qenë ndeshje e barabartë e luftuar në temperatura minus, dhe mos të harrojmë një detaj. Vesh në Gjilani së du lutë futbolit edhe dje. Êshtë përgadit fusha, në qëtë stadiumin shumë dëbët që e ka, kryesia klubit ka arrit me jekë borën, kretë me pastru, me funksionalizu fushën dhe me bëtë gatshme për loj, madje e kanë siguru edhe topin me ngjyrë
me lujt, eventualisht nëse në borish lujt ndeshja, pas disa minutash është ndru topi dhe është lujt me topin e zakonshëm që luhet Superliga. Kështu që Llapi ka fitu, falë cinizmit të ti dhe përvojës të pakundështueshme të një lojtare si Ahmed Janus. Nëse më lejohet, është veç 30 sekunda me qenë se hapa këtë temën e përvojës. Përvoja futbolistit nuk do të thotë vetëm veprimi futbolistit teknik. Përvoja futbolistit është edhe veprimi i tij mental, është përgatitja e tij se sa ka kapacitet në çat moment. Do thotë e din të qartë se sa mundet. Dhe në këtë rast, Ahmed Janusi në qendër të mesfushës, në anën e majt Valmir Veliun, futbolistin më të shpejt në Kosovë, në anën e djat Gashianin, para Mohamed Hysenin, futbolist i klasit të lartë natyrisht që nuk zgjedh me ulhëç stopin. O pra, është racional. O po, natyresh shumë komponente... Ti mundesh me dhëmë pasim mirë, po nëse nuk e finalizat... Ja denolli me jetë, po voja ja denolli. Emanuel, në kohën dhe hapsirën për kase, se kënë 3-2, po koha, doza e pasimit dhe hapsira ku pason... Ok, na jemës, po përmendën shumë futbolistët e Llapit, emra, me të vërtit të jashtë zakonë shumë futbolin kosovar, po performojnë mirë. A është brenda objektivit Llapit, si me ndonë? A duhet të ishë dhe më lartë? Po të kesh Valmir Veliun për e filimit kampionatet, të menoj që gjërat këshën qenë besoj kogja më ndryshe se sa ku janë tash. Po, që ka i ka marë ku skuadrës Llapit deri në këtë moment, unë besoj që është adaptimi i këtyne futbolistëve që kanë dalë në skenë deri më tash. Mohamed Hyseni edhe Gashianin. Gashianin e këm po edhe me këmtarën e unë në dhe që bëhet fjallë për një futbolist jashtë zakonisht të vështirë me unë bajtë. Është i shpejt, është driblus, dhe për tënë. Një me një, është nuk të logaritë, dhe me thonë. Mendoj që kjo periuda ja ka marë kohën e adaptimit, sidomos nëse flasim të Gashianin, pasi Hyseni edhe është shënusi maj mirë Superliga dhe ka shënun gola vazhdimisht. Po inkuadrimi i Veliut e ka kompletu këtë treshën e sulmit tash plus Ahmed Janusin në këtë formacionën. Mendoj që me pas qenë për fillimit ishtë dosh me qenë manajtës. Sigurisht kesh pika ma shumë. Po, po. Po, tash ku është, mendoj është real, se nuk e ka pas që të elementin që e bën dalimin. Për shambull, në ndeshe tjera kanë mujtë edhe me pasu dikush në këtë formën si kur të Veliu. Po nuk e ke pas finisherin që e përfundon aksionin formën që shë përfundon Veliu. Shpejtësia, teknika, tash edhe përvoja ndërkomtare pak e bën dvetën. Shumë ka potencial në Llapi. E vërtet është. Me Lum Namanin, me Ergun Ahmetin dhe Ahmed Janusin. Nuk e përmenda këtë pjesën në Europa. Me këtë treshën rinore që përmenda e në të jetë eksplozit. Me Blakqorin që ka qindra lojnë këm tash dhe në arenë dërkomtare. Ramadani, është kuadër që është pak me piku duhet jetë. Unë mendoj që duhet jetë me Balkanin. A menon që ka me kalu dritën? Me Grekun në dheqë. Do duhet të kalon. Në fund të edicionit Llapi në kushte normalet dhe duhet të formatë në vendin e dytë. Okej, okej. Ta është të probleme parashiku, nëse nuk vënë... Nëse do doja jo e përkëthej në vete. Nëse do doja një skuadër me u dheqë, heqë Balkanin e kësha zgjellë lopë. Unë e veqë e kam një dilemë tash... Potencial futbolistë dhe sotë. Një dilemë tash e kam të... Po të e mundim si të ahirit e dhe ashtë mundim. E shë si mundësi me kaluti komtarja për mësë. Si mundësi që është miksi futbolistëve shumë interesant. Janë futbolistë të profileve të ndryshme që treneri ka brumë shumë rënda tyre. Që të tash ka me konë diferenca të treneri. Ka shumë elemente pozitive më rënda ekipit, për tash më varë qëshe menazgjën. Kretë ka më varë prej ti e curia e... Dora trenerit varë. E Llapit, që ka me pas nevoj momente caktume me borë rotacion. Ka me të ndërështë më qasë ndryshën dhe një skuadrë ndryshën dhe tjetërës. Këtë tash unë që të, po kam qef me pa qësh ka me reagu skuadra Llapit vazhdim kërë ka dhe li informacion. Qësh ka më qasë në ndeshët caktume? Nëse shohën për shambull... Se këtu në Superlig një keks, tri pozitë në apur. Në ep tabelën regjia, asë përvolim vazhdimisht pozitën... Nëse shohën sulmi në Llapit, në karakteristikat lejtarve, është definitivisht sulmi ma interesant saj përket diversitetit që i ka. Ka lejtar që mund me lujtë si pyk mirë, ka lejtar që lujtë kranë djath mirë, edhe kranë e majtë. Në kontekstin e nëse i shohim karakteristikat fizike, që shënë shpejtësia, teknika që i kanë lejtarët, edhe të moshës, po gjithashtë edhe qasës që i kanë, unë e pajtona plëtsisht ma ato që i thadë Lumnica. Llapi ka një ekip jashtë zakonisht që ki mundësi me të regu kreativitet në to, se mund është me qatë ekip me i kryu një 3-4 skemat ndryshme të lojës edhe mjë qasë kundrështarve të ndryshme. Të ndryshme. Sidomos mbrojtjet e vendit tonë, ka me pas shumë probleme që të sulmi në Llapit, pikërisht për që
fakt. Do me thonë, e ka një nësë që din me ap topa dhe ergynamet në këta mesu shortier, po e ka edhe një treshë sulmuse definitive shumë të rëzikme. Shumë shpejt. Prej dy krave është se prej tre tash. Që të tre, top 3 full potencial. Gashonin kena lu me vjosën kundra dikorrit, ka qenë dikorrit ideali. Po, Gashon. Ile shtinin në pjesën e dytë, nëse nuk gaboj, e ndryshoj totalisht këtë fillojnë. Ishte i pandashëm. Shumë lehtori shpejt edhe me ordën e Veliu tash dyshja e vijav të lapim, mendoj që janë dyshja më e frekshme në Kosovë. Mirë, u përmend drita edhe u përmend lapi. A mendon që ka fundi kampionatit, lapi ka mundësi të jetë mbi dritën? Duke parë rrjedhë se drita si është duke luajtur, unë mendoj që për momentin lapi ka ekip më cilësor edhe po luan më mirë. Po, mos harrojmë, drita është dritë. Po, drita është dritë, ekip e madhe, dal nga dal mund ta merr veten edhe shkoj lart. Edhe pse lapi, thëm, ka bën një super ekip edhe mendoj që ka mukon kënaqën fund më lart. Ka mukon lart atje edhe çdo hap do ta ndjek balkonin, po ashtu bashkë me dritën. Okej, okay, mirë. Mirë te Gjilani Lapi, Petriti ka ndaj disa raste, do i shojmë bashkë. Po, i kemi ja dy raste, i kemi ndaj. Mirë. Zhjetë në japë. Te rasti i parë. Te rasti i parë kemi përdërimin e brilit të lejtarit Gjilanit me numër 9 Milev. Ja shë që në fillim të lojës si përdor brilin. Ja goditja. Ja shë që ka asistenti ngrit flamurin për ndërhyrjet pa lejuar, ja shiqon sekuencat e ngadalësuar. Kjo është dorë e hapur, domethënë nuk ka përdorim shumë të forcës. Kartoni i verdh dhe Nuza ka ndëshkuar me të drejtë me karton të verdh. Okej. Okay. Kemë rast. Jo pak në slow motion duket pak si tragjike goditja se në po e vërtetë. Jo vetëm në ua bashdhëm që pjesa unë. Se në ato natyrale po, po ku është dora hapte është atë përdorë si lodër. Në jargonin UFC lodër kurse ku përdoret në edhe shkallë çuhet si armë atëherë duhet rrezikon shëndetin. Do me thonë në shkollë karton i kush. Po këto i kush se përdorësh përdorimi forcës që rrezikon shëndetin e kundërshtarit, se ka më shumë forcë ramja. Nëse është kështu? Kë është përdorur çuhet si lodër, do me thonë nuk ka intensitet ose forcë ta lëndon letarin. Mirë. Kemë edhe në minutën 13 ku përsëri Milevi dyshohet, nuk shihet këtu shihet një farë lloj në bazë pamje që kom pas shihet që simulon letari i Lapit, nuk ka goditje në fytyrë. E kom qitë edhe në mënyrë të zmadhuar. Dora e Milevit është ma poshtë. Bryli nuk ka goditje në fytyrë dhe Milevi më rrini parit e topi, jashtë që është në hapsinën e vetë. Këto kom qitë mënyrë zmadhuar, dhe më thonë, me të drejtë nuk ka qenë për kartonin e dytë të verdhë. Nuza ka pas palmje të mirë, dhe më thonë, atë pjesën që shiet edhe për të do të kise ka qenë goditje mirë, po këtu nuk shiet që ka goditje nga letarë nëmër 9 e Gjilanit Milev në letarë nëmër 28 të Lapit. Okay. Mirë, ndeshjen Malisheva Balkani do e diskutojmë pas marketingut, kemi vetë pak sekonda reklama dhe rikthehemi bashkë, qëndroni me ne. Kape momentin, investo në biznes. Merë kredit deri në 150.000 euro me kushte preferenciale pa hipotek. Te, bank për një botë në levizje. Mu fresku, me ndryshu, duke mbet prap i njejt. Fantastik! I njejti mu, veç halo ma i bukur, paketim i ri, qysh e meriton jogurti më i mirë. Ska me mu. Një dimër i ftohtë është paranesh, por ka shumë mënyra për të qëndruar në grotë, duke reduktuar shpenzimet energjisë elektrike. Kurse një energji me zgjidhje efikase për shtëpinë apo banesën tuaj dhe jetoni një jetë të rehatshme dhe të sigurt, duke përdorur metoda më miqësore për mjedisin. Kjo është arsyeja pse ne ju ofrojmë ekokredi me normë preferenciale të interesit. Aplikoni tani dhe filloni të kushteni për gjithçka që vijon në LB Banka. Një përjetim me zetuar që du të doni të merni me vete. Shijoni me zdejun në secilën copës të salakis traditional. E lëngshme, e shishme, tamam e kripur. President Salakis Traditional.
një copë knatësie mesetare. President, pjesë e parezistueshme e jetës. Lëkura jote është kaq e butë. Hidratimi është çelësi. Merrni mbrojtjen më të mirë për lëkurën tuaj. Forconi barrierën mbrojtëse natyrale të saj me Nivea Men Hidratues Sensitive. Më trego sërish atë lëkurë. Mirë se erdhe për Black Friday. Përfito zbritje deri në 75% duke bler produktet më të veçanta për shtëpinë tuaj. Shihemi në Komodita Home. Të premë të nërsh të zhvilluar ndeshja në mes të Malisheves dhe Balkanit, fitore 0-2 arriti Balkani me gollat e Gripshit dhe Berishës, do shohim fillimisht golin e parë atë të Gripshit dhe e komentoj me Benin. Qka me folë për Gripshin, i lojtar ndërma të mirë që ka lujtë futbol në Kosovën e pas luftës. Emision e fundit pak i kemi kritiku për atë egoizmin e ti në atë ndeshjen ndërkomtare, po një lojtari tjil është knatësi... Pas ka pas efekta? Jo, jo, kështë lojtari madhë, është personalitet sportiv shumë i formume dhe definitivisht është një për lojtare matë kompletum që e kemi pa. Jo vesh në aspektin teknik ose paracitive në fush, po edhe jarësaj. Pra ndaj, gjdo moment këtë që e ka topin dhurën magji, me pasimet e ti, me depërtimet, me goditit nga distanca, gjithë shka që e bën një lojtar perfekt për këto rrethanat e futbolit tunë. Gjithë shka që bën kësë është e rastishme, kështu që vesh duhet me shiu gjdo moment që kë shfaqet në fushë dhe është matë miren e ti fizike. Kur është kë matë miren e ti fizike, se mos harënit, qëta 22 futbolit që i shojnë fushë? Vesh ben shumë fort e banë e banë, se me konë qa që mirë, Gripshe, po, valoj, që është pëthu me konë, të i gjdo lujtë që kështu, po, që është se kom këshirë të lujtë. Jo, më beni, mirë është, jo, bashkë ashtu. Çka s'të pëlqen te Gripshi? Nëse që ka një herë po. Kjo është kandidat në lutje kontore o Shqipnisë o zotrin. Po mirë, do ne nuk po thon për Gjovesh, është pilë. Ka lojtar më të mirë se këtu në Superligë Kosovës sa. Cili? Cili? Ku më nën jo më të mirë? Unë mendoj se ka disa lojtar më të mirë. Rregull. Se Gripshi nuk ka vesh një, edhe pse s'm pëlqen Gripshi, do të më dhon emra tash. Andrej Krasniqi, unë po ta them, çe, i para për nivelin tim. Po, Korenica lojtar më i mirë se Gripshi. Apo ajo në Turqi ka shku. Ka shku në Turqi, po po Manisa Balkan. Okej, okay, ideja është te Gripshi sa s'm pëlqen, edhe s'do ta kallëzoj. Hajde. Ka një herë dishur sikur trollovet lojë, më në topin, një dy hipoteza i bëjmë më shumë se çdo, dhe kjo i ka hushtu me pik Balkanit. Qoftë në kohën e Ismet Munishit, kër i ka pas flokët e gata kë, e deri sot vazhdon mi kushtu. Dhe ata lojtarët që janë kohën më të mirë se Gripshin Balkan, aty ata kanë shku jashtë. E kanë lujt bara me Gripshin çatë. Kështu që Gripshi është shumë lojtar i mirë, po jo bash qysh bënë më lafë për ta. Okay. Unë e thash, të spajtosht, në regull jemi. Po, falj, të spajtosht. Okay. E shohim golin e Berishës dhe e komentoj me Lumnicën. Berisha, futbolist që ka shumë potencial, futbolist që i kemi thonë fizikusin e ka që e zafën shumë, dhe futbolist që i ka mundu momentu dhe momenti për me kongë gëllë jetër majnë një së sa që ka potencial, dhe këtë por po arrim me këtë ju vazhdimisht, Lumnica, po më duke të karo. Po. Kjeri sa të regullesh, nëse do të ndimaj, dhe me ndryq. Kalo fjallën të Naimi se ma përzin krej. Jo, s'ka problem. Që une vazhde, s'ku nevoje. Jo, e kem një ras me Petrit. Jo, e kemi gjykuar Albin Berishën shumë për atë momentumin e momentin që nuk është për me shënu gol, dhe dalë nga dalë po pjeket si futboles dhe po qëndron aty ku duhet jetë dhe po shënë ngolla, për ndryshe pasimi fantastik dhe edhe në te goli i parë të rasti Gripshit, duhet mu përgëzu shumë futbolisti valid për asistim. Krejt fokus është asistimi tina dhe jote, plasimi Gripshit, sepse ma letë se me shënua të gojnë. Okej, mire ka plasu, po qaj tjetëri ka kry punën. Absolutisht, po. Gjithë mund goli ka më shumë rasti. Sa gola i ka bo, Lumnica i ka bo 6-7. Berisha së qëmë sakt, së pedi. Që, të shumë. Më thonë 15 kom i dhonë deri në fond të kampionat. Kjo është lojtar shumë i mirë.
Berisha. Aja që fajtona me ty. Arben, Arben, ajo që makja, ajo që është e veçanta e ndeshjes. 5 gola Berisha. Ne gripshi shtot. Gripshi me sfushora, tre gola. Pa ka rëndësi se s'ja që lëm beni, bre, qëfar të abëdim pas. Kalzaj. Ja që i ka e veçanta e ndeshjes. E veçanta e kësoj ndeshjes është që treneri i Lirdoja përveç që po bën rotacionin në skem, ka bën rotacionin në emra. Në stëll e kalon Zyben dhe Delovën për shkak të ndeshjeve ndërkombëtare me Kosovën, për shkak që kanë shpenzu shumë energji dhe të ajtën e kanë ndeshjen në arenë ndërkombëtare. Hajde flasim për kjo është një ose jo, jo se kemi në rast me Petritin. Lirdoja dhe një profesionalizëm i tij. Kërkoj falje se kemi rastin me Petritin. Faleminderit. Po, kemi në rast minutës 88 pozitës jashtë lojë ku anulohet goli i Ballkanit. Ja, çtu kron, çtu u vënë pa grip. Ja, shiqë bro. Kushë nën këtu. Tola i mirë, po broja ka qenë në pozitë. Do të tash do të kemi në mënyrë të përsëritur pozitën ja shiqë. Është mjaft i ngushtë. Po. Feks. Veç shiqë. Është shumë interesant pozicionimi i asistentit. Ja ku rrin asistenti, ku duhet të vazhdonë derisa broja është pozitë jashtë lojë, domethënë ndalet asistenti. Vendimi është i drejtë, është pozitë jashtë lojë. Se mirë, po është interesant që Vari nuk e ka qitë këtu vijen, zdi shka që nështë ka pas probleme teknike, mësë ka pas probleme teknike për pozicionim, mirë, po ka qenë... Situaj? Ja, ke një su pajtu me Vari, ka qenë... Ka qenë pozitja shloja. Me Vari një këndre që mundi shka. Jo, qështë e kumë... Jo, ne kumë pa këtë loj live, po nuk e kumë pa vijen që e qesin, po ma mërë menja që ka qenë një problem teknik, atë mirë, po ka qenë pozitja shloja, sepse pjesa supit, brojën e ka qitë me të avansuar. Dhe pse të goli Albinit ka qenë vija, të Albin Berisha. Po, ato e kanë qitë. Po. E përmendëm Ballkanin, të ajnëtë në stadiumin e Albania do të takohet me Viktoria Plzen, që është ndeshja 5 brenda grupit të UEFA-s, Conference League, përbalja do të zhvillohet nga ora 18:25 dhe do të transmitohet direkt në Klan Kosova. Lumnica, cilat janë pritjet? Ballkani është në formë të mirë, është momentum të mirë, ka tregu ndeshje dhe pjekori me se cilin prej kundështarëve të grupit, presë që edhe në këtë ndeshje të performoj mirë, pse jo edhe të aftoj ndeshjen, e veçanta është që nuk dhe të luaj në Prishtinë dhe nuk dhe të luaj në prantë shqipërisit të tyre. Bikoj pozitivisht ose negativisht? Unë mendoj që këtë rovë, do shta shumë ka skeptik që në dikoj negativisht, po në shë shumë pozitive, edhe për dy arsye që po du me i thonë. E para punës, Ballkani është skuadra më sukseshme aktuale shqiptare dhe dyqyshe ka me bërsh të performoj edhe në Tirani herë. Pran tifozëve të Shqipërisë, dhe ata ta kenë mundësinë ta shohin nga afër edhe Ballkanin. Mëson se do të ketë tifozë nga Shqipëria? E dyta Tirana e ka me bësh ta presë një skuadrës. Ta shohim, a do ta presin. Fundja. Edhe në këto rrethana? Në këto rrethana unë mendoj që asë gjëtë keqe nuk ka pse loja do të luhet në Tiranë, është një ambient i jashtëzakonisht i mirë, do të luhet një ambientin më të mirë shqiptarë edhe kjo do të jetë krenari edhe për Ballkanin dhe nuk besoj që do të mungojnë edhe tifozët, sepse përveç Ballkani ka dalë për te i Suarekës. Dhe në moment që ka dalë për te i Suarekës, nuk është lartë Tirana, nuk është fundi botës, fundi a për qef shkohet me pini kafa dhe me shqiquni ndeshin në ta ambient jashtë zakonshëm. A do të shkosh? Me shumë knaqësi. Nëse nuk na obligon klehoni me qëndru në emision këto. A mirë që do t'ja bëjmë. Dhe shta unë të raportoni nga tje, si dhjetë. Do të gjejmë alternativa. Mirë, me na imin edhe Krunin. Viktoria Plzen është kualifikuar. Nuk ka presion, na imë. Është kjo një plus për Ballkanin që kërkon pikë të reja? Mendoj që është një plus për Ballkanin. Në mendoj që Ballkanin duhet me qasë ndeshjes në format që ka qasë dhe rime tash, ndonë se në disa petyre nuk e ka pas fatin, por unë e kam pak dilema të ndryshimi i ambientit, ndryshimi i stadiumit, ndryshimi i vendit. Pavarësisht që po lidhë të jasme e këte gazetaresk, se të abona pytjen për gjosa, ndështë të pyta ketë se analistave, po sa mirës dhe sa menqër dhe pam gjithë pozit ketë që profesionist të nejë. Mendoj që dilemat e kom të stadiume, e kom dilemen nëse kam e pas tifoz në aftushëm, nëse Viktoria Plzen... Në aftushëm nuk do t'jen në Air Albania, se është numër i madhë... Po tash, nuk po mëj, si gazetar nuk më lejen me thonë që nuk do t'ketë, se shmëj, ose nuk mëj me përcaktu numërin, se nuk i dijet, ndodhë nështë ta ka me pas numër matë malë. Po, numër i vogël i tifozëve vendas, jam mundësën komoditetin ekipit kundështarë.
edhe Viktoria apo zemlen me lut pas stres. E kot përfundum çështën e kualifikimit. Fusha, një fush larg më e mirë se sa ajo ku neve unë mendoj në shumicën e rasteve na ka konvenu fusha Fadil Vukrit në ballafaqe me kundërshtar caktum. Dinamo në Zagrebit e kemi në poshtë mosabet në me një teren ku nuk merita ti ka fusha thu. Unë mendoj që një mas të kogja të konsiderushme e ka fusha meritës që Ballkani ka triumfu ndaj Dinamo Zagrebit. Pa, nuk pa e më hulojën. Unë mendoj që... Okay. A e më smonesh edhe mos më jam hulojën që për ta spjegoj vishë një sanë. Nuk shkojnë qëto pisane. Gëmë, vishë për ta spjegoj një sanë. Se kogja mi e shtresht e ke thonë që pa jam më hulojën. Ja, të rikon fushës meritat, pa jam më hulojën. A një gëmë dash vishë pak. Vishë për në stadionin Fadil Vukri, gjendja e fushës ka shumë më së qëndrueshme më e mirë. Ata tash në lojë, futbollisti Dinamo Zagrebit në shumicën e kohës mësohet me lut me një teren mos themi perfekt, po atëherë mohoja merita. Po ngon më tash? Do e bëj njëherë. E provon në pasim dy, nëse e shikon lojën Kim Ubin. E provon pasim dalje përpara dy herë. Në herën e tretë i bëhet psikologjike vet futbollistit se sa duhet në herën e tretë po doza e topit për me pasu te kolegu i vet. Besomni, shikon e lojën kini me ubin. Son, ambientohet, në që të kushte? Pikrisht. Mirë. Tashë nuk përthom, unë e kreo fusha punën. Unë përthom, fusha ka qenë ndimes në qatë e sërin. Po, faktor. Okej. Në rezultate. Është faktori thelbësor për paracitin e një futbolisti. Nuk diskutoj. Përbërja e fushës, e barit, a lu natural, a sintetika, a është... Pikrisht. Njëra që shlu në doja futbol, si do mos në për këtë praktikisht, Naimi po do në me thonë që tereni jo i mirë në Fadil Vokri, ka konë... Ti për këtë e Naimi, në sovështirë me të shifru. Apo do në me thonë qëto? Po. E unë pëthëm që jo së është ashtu. Okej. I kam arsyet e mia pse nuk është ashtu. Se më ndërprerë do të thotë sin skuadër. Në Ballkanet asnjë terren i keq nuk i konvenon. Bravo. Për fat të mirë, ai performon jashtëzakonisht mirë, teknik të mirë, i detajuar taktikisht dhe terreni keq. Ai dim se ka Ballkanin në përparësi edhe teknike. Ma herët ka konvenuar. Ai dim se ka Ballkanin në përparësi në këtë drejtim. Garu. Zotri, ai dim se ka në përparësi Ballkanin në këtë drejtim që unë pe potencoj. Se lum bari sintetik, lum bari natyral, lum fush pak më dob, i ka provu krejt nivelin. Ajo nuk është përparësi. Po ai janë pjek. Ajo nuk është përparësi. Mirë, okay, kron. Me Po do të fushës. Ballkani nuk e ka përparësi nëse lund me një fushë dop, sepse ushtron bari sintetik non-stop. Nuk e ka përparësi një ekipi cili ndron 4-5 lojet fusha gjatë një kampionatin, krasi me një ekipi cili lund në bari edhe në kushte standardeve europiane. E këm po ndeshën. A bënon që qaj është Dinamo Zagrebit? Unë isha nalë pak të shkjo ndeshë e rallës që është ashtë me Viktoria Pëllëzhen. Kur për flasim pak për ekran. Edhe na e kemi analizu që aty. E kemi analizu, a flasim për Ilir Dajen. A bërë në fullën e shame noj për Ilir Dajen. Me kualifikimin e Ballkanit për 2 vite rrash në UEFA Conference League, është ngritur në rangën e UEFA Superliga Kosovës, është tritur vlera Superligës dhe futbolistëve. Si atribuon krejt meritat Ilir Dajes, po ekipit cilën e drejton, ka performu, ka bo që mund ngrit, Superliga, vlera, këtë që e përmenda. Cili është komenti? Ilir Daja ma i miri i pozicionit vetë në futbolin e Kosovës. Impakti ti në futbol ka ndikun rritin e ligës në përgjithsi jo vështë Balkanit veçanti. Nëse i shumë që ta emrat për shambull me krasu me Besnik Hasin për shambull. Ilir Daja ma trener se Besnik Hasin për folje me lojt fitume, me rezultate që i ka. Besnik Hasin është ka shpol kampion Belgjik. E di, Besnik Hasin ka... Kalit di kampionve. Ka 6 mujt jorshin e par, masi që i ka marrë në fazën e dytë play-offit, se gar para ta tje zhvillohen ndryshe në Belgjikë, edhe ka pas sukses 6 ndeshe, i ka fitu edhe bu kampion, bravo i koft, edhe ka vazhdu ta një saga e shkarkimit të tina me rend. Për deri sa, do një atribu sukseseve dhe me nejtë në kam tokë. Nuk do me thonë që Besnik Hasi është për shembol në Belgjikë edhe din ma shumë se Daja, për arsye se Ilir Daja sot është trener ma i sukses shumë saj. Ma është krasimi pa qëndrushumë. Krasimet kur të bënë, duhet bënë në ligën e njëjtë sepse jo në Belgjikë me Kosovë. Viste përfundoj... është krasimi pa qëndrushumë. Me krasu Dajen, me Ilir Dajen... Ta përfundoj krasimin e pa qëndrushëm, të lutëm. Edhe mas pari s'ka barometr matës, kështu me thonë është maj mirë kjo është. E po pikër është... Dhe e trenirë është shumë kompleksive, është momentum, është gjithë shka tjetër. Vesh lumnis, lem dha kry, të bëj njerë analizë... është peshore, bre, nuk është peshore, peqesim këta dhe këta, kjo ka maj mirë për 5 gramë. Po bashkë ashtu e peshore futbolë. Kërderi sa matën
ekipet në fund më bën një kampion, atë tregon se peshor i futbollit lumit. Pron, Besnikasi është emër i madh në futboll. Besdoshta më ndon. Besnikasi duhet të kishte kompetencë me futboll. Si vin e shkarkimeve dhe bujna llaf. Emisioni tjetër, bujna na mundson Emanueli. Tjetra, impakti i dajës në futbollin e Kosovës normalisht se dajën e Renit si një prej emrave të cilët kishin më qenë shumë sukses, potencialisht me pas sukses në kombëtare. Po, ne kam një pyetje tjetër. A ka Liga Kosovës komoditet me hup një trajner si kur Daja, i cili të kualifikon në garat e grupeve? Po nëse Ilir Daja, për shembull, bëhet trajner i kombëtarës të Kosovës, atëherë ekipet e Kosovës në këtë rast lojtarët... A ke ndonjë informacion që është ftu? Jo, jo, më falë, unë po flas diçka tjetër, unë po ngritem një çështje tjetër. Domethën, nëse e shohim Ilir Dajën, po nëse Ilir Daja e lë Ballkanin dhe bëhet trajner i kombëtarës, nuk po e humbim, megjithatë ai. Jo, po e humb Liga e Kosovës. Po humb Liga e Kosovës. Kombëtarja po fiton një trajner, po Liga e Kosovës po humb. Unë kisha pasur shef ligën, ligë e krytë nëse bëhet edhe bëhet për herë tretë rresht kampion. Mirë, me naimin e kemi formulën një përfund mos. Bëhet kampion për herë tretë, tripletën e fiton. Sko, çka mo? Jo, ideja nuk është dëgjoj. Nuk është sot titu i meraj, për sot pari mer liga prej tina. Po shumë ka marë, unë gritë, sot e sot si kanë ato para kualifikimet. Pse mos me vazhdu? Pse mos me vazhdu në marë pare? Po dojmë Kosovën me ponë botëror. Edhe në ashtë që është adekuat për në kualifiku. Forcimi ligës të Kosovës... Vetë s'pëllen me folë. Së të këmë po moti, dushme në ligë. Shka nëse... Kronë, falë, shka nëse nuk e kualifikon në doja... Leon sonë, vejtë. Shka nëse nuk e kualifikon në një kampionat evropian ose botëror doja Kosovës. One për si të arsye për thëmë, one nuk e shës si trajnar të kombëtarës për faktin se liga jo në ishtë dëpsu me hu pa të njeri. Edhe kësha pos shef me pos pjesë ligës, do me thonë me konë Balkan, në Dritë, në Prishtinë, qëto ekipet që mi mundësu mi qinë gara Europianë me fitu, qëto ka 4-5 milion euro në sezonë. Edhe masën e Kosova me përfitu lojtarë 3. Fiks, që kjo është ideja jam. Mirë, okej. Fushat, një koment me Petritin, po pra se të kalim të Naimi. I kemi par fushat, i kemi edhe në video, ne e përgjia në qëfar mënyrë e ndrenas është largu bora. A është kjo mënyra dur me a largu bora, dëmtojt bari. Edhe komenti për mbyllin e stadiumit Fadil Vukri do të bëhet me i bretë si pas informacioneve ose informacionit zyrtar. Êshtë normal me kësi mjetës, që si është një kjo është bari natural, në drenas e dëmton shumë. Po. Në bazë propozicioneve të garave neni 15 dhe 16 e komisioni gara vendosë për shtyrën e ndeshe. Mirë, po ekipa vendosë, do më thonë Mik Pritse është e obliguar që gjatë reshjeve atmosferike, si do mos borën të bënë kushtet që ekipi më sa Afrikovje me lutë që të jetë fusha për shtatshme për lojë. Po, nuk i kanë largu këto, që dhe du të më konë vendime? 3-0 në tavolinë apo shka? Në bazë propozicioneve të garave që shkru në nenin 15 dhe 16, nëse ekipi Mik Pritse nuk jo afrën kushtet, bas reshjeve të atmosferike që të pastrohet fusha me kohë dhe të janisë në orën 13, si që ka qenë orari i garave, e humbë ndeshja 3-0 me rezultat zyrtar. Po, në këtë rast janë shty, është vendimi, apo ka ndolë jashtë për nize? Në kështu është paraqitur në nenin 15 dhe 16. Mirë, po, është edhe komisioni emergent, në rastet veçanta formata dhe komisioni emergent, ku komiteti ekzekutiv e mënën komisionin emergent, i cili ka drejt edhe për shtyën në ndeshën. Po, arsye për drejt asë në ndeshën, mu përmenë rezultati 3-0. Komisioni garam nuk e shtyjnë ndeshjen, për e shtyjnë zyrtarët që janë praneshme e verifikojnë gjendjen. Zyrtarët që janë aty, delegati dhe gjyqtari, konstatojnë që nuk ka kushte mu luft filo ndeshja për qitë arsyje. Për shka këtë reshjeve. Dhe, si pas regulorët të gara, mrena 24 ore duhet mu zhvillua e ndeshje. Nëse nuk plëcon kushtet mrena 24 ore, si që është ky rast, që është i dukshëm, atë rast nuk duhet të vijë në pa rezultati 3-0, pas asnjë skuadër, por komisioni gara me merë një vendim tjetër, e shtyjnë për një afat tjetër, dere sa të plëcon kushtet, apo e shvendos ndeshje. Pse 15-16, thotë nëse ekipi Mik Pritse... Në cilat momente bëhet shtyja ndeshjes? Shtyja ndeshjes bëhet në kushte mbi natyrore ku ta tërmeti vëshimin. Sot më përmend humbja ndeshjes 3-0 në këtë rast. Po shihet, po më ka thënë. Ndeshja që se mungojnë se kanë pasur zyrtar, nuk pasrohet më non. Sikur të ishte fush sintetik. Pastrohet kërkoneve. Jo, të gjitha skuadrat bie burr në ligat evropiane. Të gjitha skuadrat që bie burr në Skandinavi. Që kanë fush sintetik. Bie burr në Gjermani. Po, bie. Po kanë kushte tjetër, po fol për Stockholm. Me Naimin e kemi për drenas. Fundit për formulën. Stockholm dhe drenas janë dy sa në krye. Andini do të thoshte me Lubo. Po, me Stockholm nuk e ulën zyrtarë. I gjykoj Emanuel, i gjykoj skuadrat, që kanë terren sintetik sepse mund të kenë mjetet punës për të pastruar më mirë. Po terreni natyral është më kompleks,
sën Fadil Vokri, edhe në Ajvalion, drena sën Lapo, gjithë të konë. S'kan mjetën me pastru me gjosë. S'kan mjetën me pastru. S'ka shumë gjosë, po dhe se kështu dëmtuot, po e shojmë. Formule 1 në dorin, s'kin, nej. 5 minuta i kemi, graj. 5 minuta i kemi, mjaftojnë besaj me folë vetëm për Max Verstappenin. Një sezon... Një sezon historik, Emanuel edhe Maki, nuk besoj që ka më përsërit edhe një periudhë gojë gjatë, prej 23 gorave zhvilluara, 21 me fituar Red Bulli, 19 me fituar vetëm Max Verstappen, është diçka që është problem e u arritë edhe i në thyë gojë do rekorde. 21 podiume i ka pasë mrena këti sezoni vetëm Max Verstappen, edhe i ka pasë, paramendoni, mbi 1000 gjiro në udhëheqje të gorës, gjatë 2023-ës, që ka barazu edhe... 19 fitore. 19 fitore. Kjo është apës. Prej 23-ve. 23, do minim apësorit. Jo, po është... 86, është i dyti ka dollë në Arabin Saudite, Azerbajxan, edhe në Singapur ka dollë i pesti. Po. Kjo s'ka ndullë kur një sëri zhurën në. 86.3% e kampionatit është e fitume prej Max Verstappen. Kjo qmenduri. është për te qmenduris. Kjo përmendi edhe në intervjis... Ska nevoj me garu, mo. Po, absolutisht. E trish. është problemi a thuj këtë rekord. është problemi barazu. Edhe vetës në është. Paramendoj, i ka pas dy momentume. E ka thuj rekordin e Sebastian Vettel. Ku ka kom për me një. Fitore të një pas njëshme. I ka pas Sebastian Vettel 2013 në Sesgabaj, i ka pas 9. Ky e ka bo 10. Po, qka është interesant? Ky e ka bo 10 pej Miami të Itali. Po, qka është interesant? Ky për pak sa nuk e ka përsërit këto me bo 2 herë mëna në sezonit. E ka dhe curin tjetër prej Japonis në Abu Dhabi tash në fund, i ka 7 fitore resht. Ah, okej. Po flasim për fitore një pas një. Një herë e ka 10, një herë e ka 7. Është sa ishte dalimin pik, nëse ki pikt? Po, është 575 pik i ka... Se janë arritë kur, Maja. Max Verstappen. Nuk e dita është statistika, s'ko mujtë me pa, s'po gudzëj, s'po ma lejen... E ti ka me thonë nëse ka pasë ose jo. Ese dhe me erë dhe ka pasë pikë ma pak. Ta shështu plus një pikë gjira me shpejt. Nuk besoj që ka pasë ma shumë. Nuk ka mundësi me pasë. Nuk ka pasë ma shumë. 30 pikë i ka siguru vetëm prej gjirëve të shpejta. Fastest laps. 30 pikë vetëm prej gjirëve të shpejta. Po. Okej, so është me dalimi vendën e dytë? 285 i ka Sergio Perezi. E kë? 575. E shumë një fotografi tjetër folin pak për Hamiltonin, në e prezgjia Hamilton. E pa besushme në jemë. A di qështë justifikohet, Emanuel? Viti 2022-0 fiturë, viti 2023-0 fiturë. Asht puna e kështë. Apo... O, këto kështë të tregu. Këto kështë të tregu, se është një regullë pashkrume në historinë e formulianishit. Kur bohën ndryshimet që logaritën matë mloja të regulloreve, gjithmonë ekipi kampion aktuale pësën, me rënje. Ndërko, e njëta ka ndodhë kur ka fillu dominimi Mercedesit, kur e mbun ndryshimet e mdoja, Mercedesit ka dominu 7 vjetë kampionatin, konstruktor, pilot. Në anën tjetër, kur e bënë ndryshimet mas 2021, kur e fitoj për herë të parë Verstappen titullin, e knej, Mercedesit është në krizë. është në krizë. Sot në garën e fundit në Abu Dhabi që është zhvillu, me ze kanë siguru pozitën e dytë me kalkulime me Ferrarin. Në me Red Bulli po flutëron, në shreko allatë sloganin, në me me kra. Manuel, nuk është prish bolidi asë njerë, është e jashtë zakonshme. Qëfar bolidi ka pasë në dorë Max Verstappen si vjetë, është e pabesushme. Ja, vështë edhe shofer është. Për tej, absolutisht. Që ku vrejt, për shamull, ego e një piloti që e synon rekordet edhe që nuk e arrin gjitha pilot. është fakti që të imran e një sezoni ka që dominum, me pas vullnetin e njejt me fitu garën, edhe pse i fiton 10, me fitu edhe të 11, me të njejtin motivim, është vetëm e Max Verstappen, është e papesushme. Për shambull, maksimumin që ka arrit Hamiltoni me bo, me i lidh, ka qenë 5 fitore resht, shumë aheri 7. Mirë, po flasin vetëm brenda sezoneve, menon që e arrin rekordin e Hamiltonit dhe shumë aheri 7 herë kampion bote? Jo. Është era 2 që është bëha, po? është e treta. A e treta, po. E treta kjo se nëmërova. është besoj që është pak problematike. Okej. O mendoj që i ka ardhë koha, jenë ofër disa ekipe... Ka ardhë koha Ferrari, që një dy dekore. Jo, jenë të bo problem disa ekipe tjera. Kemë njoj Aston Martinin edhe McLarenin, që unë mendoj që mes ka me pas diqka befasin mes tjene dy ekipeve. Mirë. Edhe Ferrari, normalisht, se këta jenë që sa periud jenë të mundu me... E mërë lëmnit. Me depërtu, pas problematike. Sta si Big Brother, në kësë figu, na jemë.
Paramendoj, nuk është eliminuar kualifikime të së shtunës gjatë gjithë sezonit asnjëherë. Okej. Në kualifikimin e parë. Falënderoj. Respekt. Falënderoj, Livorika, suksese. Falënderoj shumë për prezencën. Shumë faleminderit edhe për juve dhe ishta t'ju përshëndes gjitha mediave për këtë rrugëtim që 20 vite që na keni suportu. Normalisht edhe me merit. Po. E ke meritu. Po, por edhe ju na keni vërtet na keni suportuar shumë që ka qenë rrugëtim i gjatë, mirë po ju na keni bërë më atlet. Kështu që falenderoj edhe familjen time që ka qenë ndoshta mbështesi më i madh gjatë këtyre viteve sepse dihet që nga fillimi kanë qenë sakrifica të jashtëzakonshme e pa ta nuk do të kisha arritur këtu. Gjithë tifozërit, gjithë klubet që kam luajtur, gjithë futbollistët edhe për fund veç më i thon lam të mirë, kështu që shihni. Faleminderit. Faleminderit. Normalisht edhe panelistët se me të vërtet janë. Se ne mediat nga një anë kem kritiku, po e kem pas për të mirë. Mirë. Duhet të pranoj kritikat. Faleminderit. Mirë, mos harroni Ballkani Victoria Pulzan të ajtën nga ora 18:45. Natën e mirë. Se si do të duke Shqipria vitit 2024 e përshuan Ben Blushin në romanin më të ri, Komplot. Në këtë liber do të kuptoni se si komuniteti afgan në Shqipri të nton të shliroj Kosovë. Kush do të kompletoj dhe kryoj konfliktin e madh në mes të Shqiptarve dhe Afganve? Qfar pasojsh do të sjell kjo konflikt dhe a do të bëm bashkë në një të dyja shtetër Shqiptarë? As një enig nuk mbetet pa u zgjidhur në komplotin e Ben Blushin. Komplotin mund t'a gjeni në të gjitha librarit në Kosovë. Mos e zgjat vendimin, zgjate për 3 muaj pagesën. Për çdo blerje në nëntor me StarCard me këste, mbi vlerën 50 euro, fillo pagesën në shkurt 2024. StarCard të jep fuqi. Une jam krasnic, në sofër gjithë kam miq, t'mave kam zemrën floj.